Ja që nuk ka njëri që nuk e njeh në libra, ma shikullon ndodhur dhe shumë i devotshëm, e takova dhe publicitet. Unë e bëra të pyetjen konstante që bëjmë çdo njeriu si duket këtë. Dhe kjo i tha, duket shumë mirë. Në fakt duket shumë mirë për ne, por për fat keq duket shumë keq për Shqipërinë. Dhe kjo është arsyeja pse jemi mbledhur sot ne flasim për zgjedhjet. Jemi mbledhur të flasim për zgjedhjet me shpresë se zgjedhjet do ketë, pavarësisht se nuk është dorën tonë, e nuk varet nga ne, e nuk kemi në arsyeja pse zgjedhje mund mos ketë. Ne më bërë përpjekjet tona, siç kemi bërë në këto 5 muaj që Ulibra është themeluar, duke punuar çdo ditë, edhe çdo natë, për të arritur sot një organizatë politike që padyshim është më e denja që Shqipëria ka pasur në dekadat e fundit. Kjo është Libra, ju falenderoj të gjithë që patëm mundësi në këto 5 muaj ta kthejmë në institucion që funksionon, që mendon, që vepron dhe që është gati të zgjedhjet për të fituar zgjedhjet. Jo vetëm për Librën, por për gjithë qytetarët e Shqipërisë, shtrohet do ketë apo nuk do ketë zgjedhje. Shqipëria padyshim duke lënguar për 25 zgjedhje, e duke vuajtur për 4 vitet e fundit në dhunën e kanabis dhe të krimit organizuar, ka nevojë më shumë se çdo gjë tjetër për zgjedhje. Sepse zgjedhjet për një vend me lëngim, për një vend të vojtur e të varfër dhe shumë polarizuar, për një vend nënshtruar ku lirit paksohen për ditë dhe pasuria e pak njerëzve rritet çdo ditë. Zgjedhjet pra për një vend të tillë si Shqipëria janë si zëbra për trupin e njeriu. Ato japin mundësi popullit të votojë, japin mundësi të lirë, të shprehë dhe të vendos kush do ta qeverisë. Për fat keq, e çudia në Shqipëri është si ka mundësi që ata që kanë qeverisur, ata që kanë qeverisur për vite me radhë, ata që kanë gjithçka në dorë sot, policinë, ushtrinë, bandat, paratë e zgjedhjeve, vetë zgjedhje, ata kanë frikë të zgjedhje. Ne s'kemi frikë të zgjedhje. Ne duam zgjedhje, ata nuk duan zgjedhje. E pa dhe 2 ditë të fundit. Gjysma e qeverisë sot nuk ka pse të ketë zgjedhje. Pse kanë frikë ta nga zgjedhje? Pse nuk duan të japin drejtën popullit shqiptar të votojë ashtu siç duhet, si gjithë popullet e tjerë evropian. Se kanë frikë nga ndëshkimi. Kanë frikë nga ato që kanë bërë për 25 vjet, apo për 10 vjet, apo për 4 vjet. Kanë frikë se zgjedhjet janë një dëshkim popullor, që po afron dhe sigurisht që nuk do vënojë. Megjithatë, kur do dhe si do që të marrin zgjedhjet, këto zgjedhje do duhet të ndryshë nga zgjedhjet e tjera. Jo vetëm për shkak të cilësisë tyre, por për arsye se do shkojnë votime. Nuk do të shkojnë votime këtë radhë, kur do të qofshin ato. Për ndryshuar një qeveri me një qeveri tjetër, duhet japin fund një tranzicion 25 vjeçar, që ka kushtuar kaq shumë jetë, ka kushtuar kaq shumë rini, ka kushtuar kaq shumë shpresë, ka kushtuar kaq shumë emigracion, ka kushtuar kaq shumë plagë. Dhe sot për fat keq, për shkak të këtij tranzicioni, të cilën ja përgjegjës 2 apo 3 parti të vjetra, Shqipëria nuk është vendi që duhet të kishim, dhe nuk është vendi që meritonin të kishim. Ne, si Libra, dhe kemi të qartë. Ne duam zgjedhje, ne duam ndryshojmë Shqipërinë. Se që nga dita e parë, ajo që kemi vendosur, ka qenë Shqipëria mbi parti. Dhe prapë sot, kemi Shqipërinë mbi parti. Dhe këtë aspekt, kemi ndryshim kolosal me partitë e vjetra. Dhe shumë shkurt do të them kush është ndryshimi. Se para Libra është partia e njerëzve të zakonshëm. Libra është partia e shtëpia e njerëzve të zakonshëm. Dhe kjo është arsye që sot jemi kaq shumë. Edhe 5 muaj jemi shtuar me 10.000 anëtarë. Sepse njerëzit e zakonshëm, ata që kanë fituar jetën e tyre, me djersë, me punë, me dinjitet dhe me dashuri. Këta janë njerëzit që duan sot të ndryshojnë Shqipërinë, edhe për shkak edhe në dobi të vetes tyre dhe fëmijëve tyre. Koha vërtoi, edhe koha ka provuar se njerëzit e zakonshëm janë shumica e shqiptarëve, dhe shumica e shqiptarëve bëhet gati të votojë kurdo qofshin zgjedhjet. Ndryshimi tjetër,
me partitë e vjetra, kemi shumë ndryshime me partitë e vjetra, në mendim, në organizim, në filozofi, në veprim, në mënyrë se si komunikojmë njëri tjetrin. Ndryshimi tjetër është ne jemi parti e njerëzve të barabartë. Nuk ka asnjë nga partitë e vjetra që është parti e njerëzve të barabartë. Libra nuk ka pronar. Libra s'ka për pasur kurrë pronar. Libra nuk është ndërmarrje. Libra nuk shkon në zgjedhje për të fituar. Libra shkon në zgjedhje për të ndryshuar. Edhe sigurisht në aspekt librës, do duhet ta theksojmë. Libra duhet të jetë, dhe ka për të qenë në çdo rast, partia e njerëzve të barabartë. Siç ndodhi para një muaji, kur në mënyrë kolegjiale, edhe spektakolare do thosh, zgjodhëm për herë të parë me votim elektronik njerëzit të drejtojnë librin. Ashtu vazhdojmë të zgjedhim edhe kandidatët tanë për këto zgjedhje. Libra sot shkëlqen mbi ferën, edhe mbi ferat e partive të vjetra. Në lloj se shkëlqen një dritë në fund të tunelit si. E treta, çka është shumë e rëndësishme për ne, duhet ta përsëris. Libra është sot në opozitë. Libra është një parti e cila ka dalë në opozitë me vullnetin e vet. Nuk ka dalë në opozitë me detyrim. Askush nuk e ka nxjerrë librin në opozitë, siç ka ndodhur me Partinë Demokratike. Partia Demokratike doli në opozitë se u votua kundër. Libra nuk është votuar kundër, Libra është parti e vjetër, është parti e re, e cila mendon, e cila frymëzon, e cila ka i projekt për të ndryshuar Shqipërinë. E them këtë, dhe do ta theksoj që jemi në opozitë sot. Jemi në opozitë me krim, edhe me korrupsionin. Jemi në opozitë me një vend që po varfërohet nga dita në ditë. Jemi në opozitë me një mënyrë qeverisje e cila i jep shumë pak njerëzve, shumë pasuri, edhe varfëron gati 3 milion shqiptarë, duke i marrë atyre për një taksa, rishvete edhe bakshishe. Ndryshe nga qeveria e Rilindjes, ne besojmë se Shqipëria nuk mund të drejtohet më nga krimi. Sigurisht ndryshe nga Partia Demokratike, e thash, ne kemi dalë në opozitë me bindjen tonë. Ne jemi opozitë vullnetit. Ne jemi opozitë vullnetit mirë. Ne nuk na ka detyruar kush dalë në opozitë. Askush nuk ka përcaktuar fatin tonë. Ne askush, pra, nuk na ndikon. Askush nuk ka emëron. Askush nuk ka influencon. Askush nuk ka paguar. Askush nuk ka korrupton. Kjo është arsyeja sepse ne sot ekzistojmë si e vetmja premisë lirie dhe ndoshta e vetmja shtëpi lirie në Shqipëri. Ne sot nuk kemi asnjë kusht përveç interesit publik dhe interesit të Shqipërisë. Me gjithë përpjekjet e nda të partive të vjetra për të na sabotuar, për të mos na lejuar të futemi në zgjedhje, për të na fshirë nga ekranet. Ne jemi këtu. Jemi çdo ditë më shumë. Sepse njerëzit kanë çdo ditë më shumë nevojë për një alternativë lirie, siç është Libra. Jemi sot më shumë se 10.000 anëtarë në gjithë Shqipërinë. Do jemi 2 fish mbas 6 muajsh. E sigurisht do jemi shumë më shumë në fund vitit. Do jemi shumë më shumë para zgjedhjeve, do jemi shumë më shumë mbas zgjedhjeve, kur do të qofshin zgjedhjet. Çfarë kemi bërë në 5 muaj? Ne jemi parti e re, por kemi bilanc. Në 5 muaj kemi mbështetur të varfër. Kemi mbështetur shtresë të mes. Kemi luftuar çdo ditë që drejtat e tyre të njihen, të kthehen në normë në Parlamentin e Shqipërisë. Pavarësisht se aty ka një shumicë shurdhe, e një pakicë vemece, të cilat të dyja bashkë e vetëm gjë që bëjnë dhe i vetmi konsensus që kanë është të bllokuar shqiptarëve zgjedhjet dhe integrimin në Bashkimin Evropian. Pyetja sot është për gjithë ne. Apo shkon Shqipëria më mirë, apo shkon më keq? Fatkeqësisht vendi po shkon më keq. Shqipëria 25 vjet ka pasur disa rotacione politike. Disa rotacione politike me votë përgjithsisht një orë, disa herë të lirë. Në jetë, në 25 vjet. Zgjedhjet nuk ka qenë kurrë më të rrezikuara as para 20 vjetësh. Në vitin e mbrapsht 97, kur shumë anëtarë Librës janë sallë, ndoshta nuk ishin lindur. As 30 vjet përpara, në vitin 1991, kur Shqipëria nuk kishte, dhe s'mund kishte, një infrastrukturë edhe një mentalitet pluralist. Çështja është se erdhën deri këtu. Si ka mundësi që erdhën deri këtu, kur zgjedhjet na rrezikohen? Dhe mundësia që mos kemi fare zgjedhje ekziston më shumë se dje. Dhe kriza është sot më e thellë se dje, dhe ne do të takohemi me rëndë se sot.
Kush më pengon Shqipërisë sot? Askush nuk ka pushtuar. Por fatkesisht, ne kemi pushtuar vetëm. Krimi, korrupsioni dhe padrejtësia janë armiq që duhen mundur. Dhe Libra ka dalë sot me te kundër tyre. Shikoj që ndodh sot. Libra do të zgjedhë si e thash, por zgjedhë duke se nuk ka, edhe nuk mos ketë. Ato mund të shtyhet. Nuk ka shumë njerëz që përpiqen të shtyjë zgjedhje. Për shkak të aftësisë edhe konfliktualitetit për pushtet, partive që administrojnë zgjedhje. E kush i bën zgjedhjet në Shqipëri? Partitë e vjetra. Partitë e vjetra kanë bllokuar sistemin e drejtësisë dhe sistemin elektoral. Të dyja apo treja, apo disa partitë vjetra janë përgjegjëse për të krizën që kemi sot. A ka tregues më të qartë pra, të dështimit spektakolar të partive të vjetra, se sa pamundësia e tyre kronike për të garantuar qytetarëve të Shqipërisë të drejtën e votës. Historia e këtij tranzicioni, në fakt, që ne duam ta përmbysim me çdo kush, është një histori sekuestrimi. Partitë e vjetra kanë sekuestruar pronat publike 25 vjet. Kanë sekuestruar drejtën për arsim publik, duke dhënë privatëve apo vetes tyre. Dhe së fundi, janë duke sekuestruar edhe drejtën për zgjedhje lirisht. Me këtë rast, u dua të them sot se çfarë po ndodh dhe kush i qëndrimi i librit këtë situatë të krize politike, e cila, siç e thash, po i jep shqiptarëve mundësinë për zgjedhje lirisht. Libra beson se çdo përpjekje për të larguar nga kutitë e votimit krimin dhe korrupsionit është e vlefshme deri në pikën që nuk kalon nga çadra në cirk. Libra me jelët beson se ja vlen çdo sakrificë për të hequr 4 partive që sot administrojnë dhe numërojnë votat tona, për të numëruar votat e 3 milion shqiptarëve, cilët duhen zgjedhin kush i qeverisë më shumë, edhe më mirë, dhe kush garanton më shumë barazi dhe cilësi jetë. Vetëm në 2 muajt e fundit, ndryshe nga gjitha partitë që administrojnë zgjedhjet, Libra është e vetme që ka bërë disa propozime, jo vetëm për të ndryshuar sistemin elektoral, jo vetëm për të hequr dorë nga financimet e dyshimta, jo vetëm për të ndryshuar mënyrën e numërimit nga partijat edhe militant në numërim që e bëjnë qytetarët e zakonshëm të Shqipërisë, por Libra ka pasur disa propozime për dalë nga kriza, që ka sigurisht se janë marrë parasysh, edhe s'ka mundur marrë parasysh, sepse pa arsye e kësaj elite të kalkur politike shkëlqen sot më shumë se luksi i tyre. Megjithatë, ne sot ka një debat për zgjedhje. Ne nuk mund të rrim jashtë. Ne kemi pa mund të rrim jashtë të ditë, duke bërë presion se zgjedhje duhet të ketë me çdo kusht. Libra nuk beson se vendi ka mundësi sot të përballojë një bashkëqeverisje të partive të vjetra, cilat do sulen mbi interesin publik për ta shkallmuar edhe për të vënë shkelmin nga ti gjatë 3 apo 6 muajve të ardhshëm. Bashkëqeverisja, çka në fakt edhe mund ndodh, edhe po duan ne ta bëjmë, do ishte një mbledhje në bashkëpunim. Sot kemi 2 parti që krahasin edhe abuzojnë për ditë. Për disa javë mund kemi 10 që ndajnë administratën publike të Shqipërisë me copa. Dikush merr tatimet, dikush merr doganat, dikush merr arsimin, dikush merr spitalet, dikush merr hipotekat. Kjo është ajo që përgatiten të bëjnë. Ne sigurisht jemi pjesë e saj. Edhe s'mund të jemi pjesë e kësaj. Nuk mund marrim pjesë në shqyrjen me copa të administratës publike edhe të vendit tonë. E thashë nëse duan le ta bëjmë. Ne kemi detyrimin të tregojmë shqiptarëve se kush është kosto dhe kush është fatura e kësaj përgatitje për bashkëqeverisje. Vendi sot ka nevojë më shumë se kur për parti që marrin përgjegjësi, por që nuk ndajnë favore. Por nëse duhet ta bëjmë, le ta bëjmë me kushtin që mbas këtij kaosi, të paktën të ketë zgjedhje të mira dhe në fundit të ketë zgjedhje. Megjithatë, siç kanë ardhur punët, nëse nuk do ketë zgjedhje, edhe për të paktën 2-3 javë të ardhshme, do shtohen shumë ata që kërkojnë shtyrje zgjedhjesh. Shikoni sa banale janë këta. Dikush thotë që
Zgjedhjet duhet marrin kone qershire. Dikush tjetër thotë duhet marrin kone rusht, shtator. Ne themi që ka rëndësi të ketë zgjedhje të lira. Rëndësi ka të ketë zgjedhje të lira. Kur do qoftë ajo, dhe vota e popullit, të vitet ashtu siç është. Dhe ne besojmë. Sa është pjekur aq sa duhet për të shkuar të gjitha partitë e tjera. Sa në takon ne, kemi më shumë se një vit që kërkojmë me çdo kusht rrëzimin e kësaj qeverie. I them gjithë atyre që kanë votuar në parlament. Përfshirë LSI-n. Përfshirë LSI-n që është gjysma e qeverisë. Që nëse do ditë parlament bëjnë një mocion. Ta rozojmë të qeverisë që meriton. Dhe 2 mandatet e libres do jenë çdo ditë, edhe çdo natë aty për të rozuar pa kushte qeverinë e Tiranës, i cili ka rrokohë fort. Të paguajë çmimin për shkatrimin e lirisë, edhe varfërimin konstant të vendit do 4 vjet. Ne jemi gati të rozuar këtë qeveri çdo ditë, siç jemi gati sigurisht, për nxitur çdo mundësi bashkëpunimi dhe dialogu mes gjitha partive parlamentare për të gjetur një zgjidhje për krizën, apo për të dialoguar. Po sigurisht, nuk do jemi dhe nuk jemi gati për të zëvendësuar qeverinë e Tiranës me qeverinë Sali Berishës. Këta dy, për fat keq, janë problemi i 2 dekadave të fundit. Dhe ne nuk mund të lejojmë, edhe s'duhet lejojmë me asnjë çmim që të jetë problemi i 2 dekadave të tashme. Shkosh nga Tirana ke Sali Berisha është më keq se shkosh nga Shiu Mbresh. Është më keq se shkosh nga Kaleta në Batak. Është njësoj se shkosh nga Balkan Lum. Ne jemi kundër të dyve si fenomen i shekullit të kaluar. Pra ne u them sot se nuk duhet lejojmë që shekulli i kaluar qeverisë të shekull. Dhe ata që kanë qeverisur gjyshrit, qeverisët e nipat e Shqipërisë. Ne duam që Shqipëria të ndryshojë. Dhe t'i vënd idejnë, t'i vënd normal. Një vënd ku niprit punojnë në një të ndershme për të paguar pensionet e gjyshërve. Njerëzit thonë se burrat e shtetit në përgjithësi takojnë historisë. Po kjo fjalë nuk shkon për burrat e shtetit të Shqipërisë. Burrat që kanë qeverisur shtetin tonë për 25 vjet nuk kanë më mundësi të takojnë historisë. Ata duhet të takojnë me çdo kush drejtësisë. Historia e ardhshme nuk duhet, edhe nuk mund të jetë historia e tyre. Po historia e një populli të lirë që vendos drejtësimin të kaluar dhe me të armën e vet. Dhe libra do bëjnë çdo përpjekje dhe çdo sakrificë që do ndodhë sa më shpejt. Ne nuk kemi vënë asnjë kusht, ndryshe nga gjithë partitë që janë në parlament sot, asnjë kusht reformës drejtësi. Dhe mund ta votojmë që sot, që tani, që nesër, çdo ditë, pa kusht. Dhe pasi koncesion, vetimun që partitë e vjetra kanë bllokuar. Pra ne jemi gati të bëjmë gjithçka që shqiptarët të zgjedhin lirë. Po mendojnë në fakt se të gjitha partitë e vjetra janë në fund ciklit të tyre politik, edhe në fund ciklit të tyre historik. Dhe si çdo gjallës, ato s'kanë më shpirt, nuk kanë më ndjenjë, ato nuk kanë më prekje, por kanë vetëm interes për të mbijetuar dhe për të mbajtur gjallë interesat e tyre financiare, korruptiv dhe ekonomik. Dhe për të shkak, nuk besoj sa do të kenë mundësi të bëjë një zgjedhje në interes të vendit, në interes të publik. Nuk kam pra besim se partitë e vjetra kanë aftësi, apo fantazi, apo zemë për ta zgjidhur këtë krizë, dhe për të marrë vetë për vendin tonë. Ato fatkeqësisht pra të rreqin zvarë në rrugën e shkatrimit, në rrugën e pasgjishme të kësaj krize, dhe në rënje ekonomike do pasojë, sigurisht me më shumë dobësi dhe me humbje të vendeve të punës. Në fund të krize, për çmimin e tyre, rrezikojmë të jemi më të varfër, të kemi më pak vende pune, dhe të jemi shumë më pak, në vend nga cili për shkak të qeverisje, 100.000 shqiptarë në vit largohen nga Shqipëria. Shumë të rinj, në fund të krizës ndoshta do këniku, se nëse kjo krizë nuk zgjidhet për 3 apo 4 javë, kjo mund shkojë 4 apo 5 vjet të ardhshëm. Mund të sugjerohet nga i parlament tjetër, edhe nga i palëzjedhjet tjetër, dhe ç'a ndodh me Shqipërinë. Ç'a ndodh me shpresat e një brezi të ri. Njerëzit do rinë se këtu nuk ka shpresë, dhe nuk ka punë, dhe nuk ka mundësi.
për siguruar jetarëve me dinjitet. Libra sot për sot nuk ka asnjë mundësi tjetër vetë se të tregoj shqiptarëve të vërtetën. Edhe kjo është e vërteta. Partitë e vjetra nuk kanë aftësi dhe nuk kanë mundësi për ta zgjidhur krizën. Me kjo ata kanë zgjidhje. A kanë fund fare zgjidhje? U them që ka. Sigurisht që gjithmonë ka zgjidhje. Unë nuk mendoj se duhet presin që partitë e vjetra shkatrojnë njëra tjetrën siç do të me banda, që azjesojnë njëra tjetrën në luftë sipër. Padyshim do mbitet mirë nëse kjo ndodhte, edhe kjo pak a shumë është duke ndodhur. Mungesë ligjit. Ja duke azjesuar njëra tjetrën për interes edhe për fitim. Pavarësisht, ne kemi rrugën tonë. Ne do të përpiqemi çdo ditë të jemi më shumë për të marrë atyre monopolin e drejtimit të vendit. Të rinjtë dhe shqiptarët e ndershëm duhet bashkohen edhe usonë bëjnë thirrje të gjithëve. I bëjnë thirrje të gjithëve, të rinjve dhe shqiptarëve të ndershëm të bashkohen libres. Jo si i parti çfarëdo, po si parti që garanton shpresë, si i parti e njerëzve të barabartë dhe njerëzve të zakonshëm, që mendojnë që Shqipëria mund të administrohet shumë më mirë në mbrojtje të interesit publik dhe interesit përbashkët. Libra ka vendosur pra të busull e lirisë në vitet e ardhshme dhe në kohën e re që sapo ka lindur. Urim të gjithëve, sukses Librës, e sigurisht sukses e partive të vjetra. Faleminderit kryetar. Tani përpara se të kalojmë në